qëllimi ka qenë me kalu përmes spitalit Mushnive, ka qenë e mbuluar obori, ka qenë me pisha, ishe një e favorshme për neve, përshka këse kishë mbules, nuk ishë pjesa e hapon, po pa arrit aty, që është ashtë nga hymja spitalit ka dalë një polic, edhe kemi gjujtë, në to dhe kemi vazhdu. Mi që të dytë, bashkërisht? Po, edhe mërvetja. Urzu polici? Ka hymë randa, normal që është urzu, mirë po kemi vazhdu me me vrapu me tërheqe. Më kujtohet mërvetja ka qenë në kraun e djathtimin, edhe që është pak ma herët ka qenë të roshi. Më ka qenë gropa tujit, mbushun për i shiut. Sa metra pra fërsisht të larguat nga porta spitalit? Dikon nga hymja mund tje dikon jo 30 metrat, 40 metra dikon aty. Edhe kemi gjatë servicje që kom pas në lodgë, gjatë lukte që kemi pas, Skënderqeku ka qenë generali Skënderqeku, ka qenë kapiteni klasit parë një sharmat, ka qenë shumë i përgatitur, edhe kemi mësu edhe tërheqin, sulmin tërheqin, më vrapimit me cik-cak, edhe i kom thonë mërë vetës, vrapo cik-cak. Dhonë, ato momente, jem këthuj kom gjujtë një policë tjetër, që ka dollë mrapa, edhe ku jem këthuj para, nga ona majtë, këthuj pashisit tytën e kisha në dorën e majtë, kom zë në dorën e gjatë, kom po në të pjesën e ujtë ku ishë mbledhë për i shivët, ka është shpërnda. Edhe tashi, instinktivisht, kom qënë pra djathë, s'ka qenë mërvetja. Për ishi duke vërpuar bashkë? Po. Po, aty ka qenë moment. Në mund dhe isa, këmë shku një tre hapa, kate, dhe isa jem nalë, largë, jem këthuja këmë po mërvetën, ishte i shtrirë, kishte ronë tukë. Dhe... Kush godiste atëherë? Prej forca policore? Nga gjitha anët. Nuk ishim ide kush po gjunë ma. Ma herët mbi ta bërqë me thonë se derisa kemi qenë ka se fytin mërëna spitalit. Automatiku, zhur matematikut të gvesht tonë. Shumë pak dhe gjëjshim. Vëtëm zhurma. Sëpse... Zhurma shumë e modhe, krisma modhe afer veshve. Kësisoj, jëmë nalë, këmë po mërë vetën karon tokë. E këmë po një policë, kështë morë pozicion gjujtë e sinë poligon, ka qenë, a i ka qenë njësi speciali duket, ka qenë... Për gjërësa ka marë pozicionin sinë poligon, a i ka qenë... Edhe shtike me revolle, shtike me revolle sa mujke. Do të të këmë morë në shenje dhe e këmë gjujtë. Kara. Kara në të kundër spitali, kara pjesën tjetër. Në ndërko... Njërë me automatik vazhdimisht në ndorë. Automatiku i ka posit dy karikatorë, kanë qenë të lidhun me njënitet, nështu që kemë pos edhe na përshka... Si të lidhëshin vetë shtratë dhe ushtrisë lindërat Kosovës. Po, përshka se... Dy karikatorë, do më thonë, në 30-36 vishek, këshin punë, ma te, për, sidomos për rrugë, ku mërshin. Atëhere, kom po se nga ku ka mërveti ka është bolë një pelgë gjaku. Edhe kom po që mërvetja veç ka ndru jetë. Plumi ka godin në kokë. U afrove... Jem bafru ofer soj, nuk e kom prejk, nuk e kom prejk përshkak se veqë është bo një pel gjoku që vazhdojnë nga kuka në mbledhë në formë tërmolakt.